Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, alhamdulillahi rabbil alameen. Wa afdalu s-salati wa tammu t-taslimi ala seyyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma rabba Jibril wa Mika'il wa Israfil, fatir as-samawati wal ard, alim al-ghayb wa shahadah. أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك لتهدي من تشاء إلى صراط مستقيم بسم الله الرحمن الرحيم أمرنا الله تجيث مشيرش مت مشيروسit فالندريمة تتاكوين فتم الله تفوشي بلوت باچة ذا بكيمي الله تشوفشن بتدرغوارين تي محمد صلى الله عليه وسلم Mbi familjen e tij të pastër dhe të nderuar, mbi shokët e tij besnik dhe mbi të gjithë ata që e ndjekin dhe pasën rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vëllezër dashur, jemi tek duaja e prindërve për fëmijën e tij. Dhe përmendëm të xhumën e kaluar se janë tre dua, tre lutje të cilat janë të pranushme tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe thamë prej tyne përmenën duaja e ati që i bohet zulum. Andaj robi duhet me pas kujdes mos me hy njeri hak. Se i her me i grej durt ka qeli e me i bo dua nga thelësia zemrës, nuk e bo mo hajrin. Gjithashtu duaja e udhëtarit. Pra robi duhet që kur merë një udhtim i vogël, i shkurtën ose i gjatë me qenë, qoftë me shku nga qyteti Mkatun. Qoftë kjo dhe nga qyteti Mkatun, e mirë është që me shfrytzu me bo lutja Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe gjithashtu thamë që duaja e prindërit për fëmijën e ti. Duaja e prindërit për fëmijën e ti, pra ne mos e kurseni. Aq fort sa do fëmin, aq shumë dua ti bësh atyne. Se sa do të mundohesh, prap çdo gjë është në dorën e Allahut subhanahu wa taala. Ti mundohesh për mirë, mirëpo nuk dihet se si shkojnë rrethanat. Prandaj robi duhet që ti mbështetet Allahut subhanahu wa taala. Në lidhje me këtë çështje kemi edhe një histori të bukur. Në hadithin e saktë, të cilin e transmeton Imam Buhariu, i dashmion sallallahu alaihi wasallam, sikur se transmetohet nga sahabiu i nderuar Abu Huraira, thot, kam ndjuh profetin sallallahu alaihi wasallam duke thon: Ma takallama mauludun minan nasi fi mahdin illa Isa ibn Maryam sallallahu alaihi wasallam wa sahibu Jurayj. Thot profeti sallallahu alaihi wasallam në kat hadith, nuk kan fol në djep vetëm se dy persona, Isaja a.s. edhe historia ti është në Kur'an. Kur shkoj Merjemja a.s. bashk me Isajn a.s. kur u këthy ke populli vet ke gjiri familjes, atëhere fillon edhe e njërun si ka mundësi që një vajz e virgjër të lindi fmi edhe direkt e akuzun se ajo ka boj imoralitet. Mirë po, asaj pa të hartë shpallë që mos me fol, edhe ja boni me gisht ke Isaj alayhi salam. Edhe aty foli Isaj alayhi salam. Qala inni Abdullah, un jam robi i Allahut. Edhe foli gjan. Pra teksurja Maryam e ka përmen Allahu subhanahu wa ta'ala Isajn alayhi salam dhe ngjarin historinë që ka ndodhur në ato momente. Dhe thot sahibu Jurayj, edhe historia e Jurayjit. Jurayji çka ka qenë? Ka qenë një rob i mirë, adhurus. Kishte bërë një vend vetin ku adhuronte Allahun subhanahu wa ta'ala në të
Fa inna Jurajan kana rajulan rahiban fi sawma'atin lahu wa kana ra'i baqarin ya'wi ila asfali sawma'atihi. Ka qenë Xhurejxhi një murg, një adhurus, asket, thot. Edhe e adhuron të Allahun subhanahu wa ta'ala, kja jo, tempulli vetë. Dhe afërti pran kësaj faltorje, dhinte një bari që kulloste lopët. Dhe shkonte ke ky, dhinte ke ky bariu, një gru, jo e moralshme. Vinte dhe shkonte tek bariu. Mirë po i ditë për ditësh, ajo lindi. Edhe e kapën, e gjykun. I than, i kujt është fëmia? Kjo për mos më tregu se zinaja jetë mot ka qenë vepër e ligë, vepër e keqe. Mirë po, tashti janë duke e bosi një vepër të mirë, më thojza, duke e pranu gjasme në shoqëri. Allahu me madhnin e vetë, nga gjonat më të shenjta, ka bo familjen. Dhe nga dënimet më të ashpra, është dënimi i çdo gjëje që cënon familjen, cënon nerin. A i cili shpif për një femër ose për një mashkull që me i thonë që zinaqar, fëmi jash martese, kopil për shemull, edhe me shaka nuk lejohet, edhe me shaka, se kanë bo, hamër kapit, thonë njerëzit, jo, s'lejohet ajo, se jetu i njëru nonën, jetu folë për nonën e ati. Pra ka bo ajo i moralitet edhe ka dalë ky, që i duke i thonë, edhe me shaka nuk lejohet. 18 shkopi e ka gjykimin, kam zhik, kurizit, a i cili e njëron i person i thot i moralshëm, zinaqar, deri sa të bi 4 dëshmitar. Pra edhe fjala, edhe shakaja nuk lejohet ke këto mesele. Si e si që të ruhet familia, të ruhet neri. Kurse tashti, në vend të familjes kemi i diçka bashkjetes, kjo s'ka problem, gjithse kushi duhet të ri ma atej që i shkon për shtatë, po sa të një femi i qik, po edhe nga ana tjetër do me thonë, s'ka problem robi të ri ma atej që i shkon për shtatë, burat me burat, grat me grat, liri e vetja, zotin arujt, se në thot profeti sallallahu alaihi wasallam nuk përhapet zinaja i moraliteti në një popull vetëm se do të uhudhi Allahu subhanahu wa taala smunje që nuk kanë qenë më përpara. Ka pas mëgjuna i herë në njoni pleqt në i smunje që e ka emrin sida? Ja, se ka një gjunje, më mrapa e ka një gju. Po në është ta pritë se tu shtu fesadi edhe tu shtu akoma më shumë. Arë zotin me madhnin e vetë në rujtë. Pra zinaja i moraliteti nuk ka qenë e vepër e mirë edhe më përpara. Pra ne e morën këtë gru dhe e gjykun nga e solët i këtë fmi edhe i e pamartume. Edhe pyten, kush është baba i fmis? Thot, Xhurejxhi. Mirë po, para se me vazhdu historin këtu, ky, kur u falte atje, ke tempulli vet, i kalon të nona dhe i thirte, o, Xhurejxh, e thirte të nona, ky ishte në mas, duke u fal. Edhe tani të menu, a ti përgjigjem nonës, apo ta plotësoj në mazin, e pastaj po shkoj. E në thonte, po e marrej në mazin, pastaj po shkoj. I herë, dy, tre, deri sa i thot, i ditë për i ditë është i thot nona, o zot, mos ja merë shpirtin, pa pa fytyrat, aty në grave të përdala, zinaqareve. Kthehemi ke fëmia, kur i thot, kjo që baba e këti fëmis, është Xhurejxhi, i thonë, kush ai që është atje ke tempulli, po,
Edhe urdhëron ai i pari venit, shkoni prishjani atë venin e faljes atit, e në kapeni, prangosini në silleni këtu. Shkojnë ja prishin venin, e lidhin me zinxhir, edhe gjatë rrugës tashti, duke e çuke me gjyku, kalon pran, ishin ato gratë që u njifshin, zinaqaret. Edhe ky, kur i shef ato, filloj qesh. Filloj qesh se i kujtohet duaja nonës vetë, që mos ja merë shpirtin deri sa ti shofi. Sa ishte murga, i nuk, para, nuk dilte, nuk u përzinte me njerëzit. Rinte adhuronte Allahun subhanahu wa ta'ala aty, dhe nuk u përzinte me njerëzit. Edhe pa që kjo ishte duaja që i ka bo nona, që mos ja merë shpirtin deri sa ti shofi fytyrat e tyne. Masi e nxorrën ka i pari, i thot, si është puna, thot, kjo gruja pretendon se këtë fëmijë ka me ty. I thot, kuj ku është fëmija, ja ku është, e ka aty. E ne shka dhe i pyt, e pyt fëmin, ta shti ishte në publik qështja. I thot, kush është baba jot? Thot fëmija, foshnja, ndjebet, thot, baba im, thot, është ai bari u lobë dhe ta tjetë. Atëhere e morën vesh. Mirësitë e Zotit, mrekullitë e Zotit janë shumëta. Edhe Allahu me madhninë e vet do ja nxjerri në pah të drejtën dhe të vërtetën robit ti. Nëse robi është i mirë ke Allahu subhanahu wa taala, i përmbahet rregullave, ka për ta mbrojt Allahu me madhninë e vet. Edhe në këtë rast, dhe hadithi është i saktë, Allahu me madhninë e vet e boni atë fëmijë të foli që ta njohin ato se ky është i pasur, nuk ka lidhje me këtë mesele. Tani i thonë, si ta ndërtojmë atë tempullin tatë, a prej florini, a si do? Jo, tha, lejni ashtu si kurse ka qenë. Lejni ashtu si kurse ka qenë. Mirë po e pyetën se i boni përshtypje, si ka mundësi që një rob, një adhurus, një rob i mirë, kur pa fytyrat aty në qeshi, edhe u tregoj aty në historinë se çfarë i kishte ndodh me nonën e vet. Çfarë i kishte ndodh me nonën e vet. Prandaj o vllai dashun, duhet me ditë edhe i gjon. Noshta ka i herë fëmia e në të mërzit. Të mërzit fort. Mirë po nëse se ke për të bë në i lutje, mos i thuj të mor dreqi. Thyf shqafën, se këto i mgjojmë shpesh. Të hongër të mortja. Direkt shkomeja ke e keqja. Del me baktin, hecër drejq. Ty thonë kafshës. I dashmi jonë sallallahu aleyhi sallam, kur ishte duke dal në një udhtim, dhe një gru malkoj deve në saj. I thotë profeti sallallahu aleyhi sallam, dhe hadithi është i sakt, e urdhëroj që ta liroj deven, mos ta majmo, ta liroj tiki, edhe e ktheu mrapq. E ktheu këtë gru mrapq, nga karvani. Pra ne mos malkoni, thujt morë të mira, pse të morë dreqi, pse që ke shejtoni. Thujt të dhëzovë zoti, jo thuj fshqafën. Se me thuj qafën, ti ke për ta qafë. E që pata unë, e këne e ne, do fillosh të vajtu e të ullurit e të bërtit. Boj fmi stati duat mirë. Lut ju, ta prish i zemrën, u sol keq, tu të zovë zoti. Grej durët ka qeli, se e ke e këtë mundësi. Boj dua Allahut subhanahu wa ta'ala për mirë, po jo për keq. As i herë mos bo dua, as për fmin tatë, as për njeri, as për vetën tate. Po gjithmonë me mësu gojën, me i bo dua Allahu subhanahu wa ta'ala për mirë. E sidomos kur është qështja, ke fëmit ose ke vetja jote. Jo më shplat mortja, jo më thafshin durte, pse qpata une, qpata kneje, fillë, duke malkua, duke thonë fjalë, ven e pa ven. Në është ai moment që ti e duke bo duan, është një kohë që pranohet duaja, edhe të gjejë,
skepse me bo dua a Zotit për keq. I dit për ditësh i dashmion sallallahu alaihi wasallam, shkoj për vizit tek njëni nga sahabet i cili ishte ismun. Dhe e pyet profeti sallallahu alaihi wasallam, mos ke bona i lutje, mos ke bona i dua? Po i thot ky. Kam thon, o Zot, në qofës atë që ke pas për të mazbrit mu dënim ditë në kiametit, ma bot avuj të ashtim dynja. I thot profeti sallallahu alaihi wasallam, subhanallah, inna ke la tu tiku, ti nuk ke mundësi me e majtë atë gjë. E pse nuk the, rabbena atina fi dunja hasene, wa fil akhirati hasene, wa qina adhaban nar. Pse nuk i lutje Zotit ti? O Zot, mjep në dynjë mirësi, mjep edhe në ahiret mirësi dhe mruj për zjarrit e xhehenemit. Mos i lut Zotit që ta vuj dënimin e ahiretit në dynjë, po lutju Zotit, mjep edhe në dynjë edhe në ahiret mirësi. Sepse jetu i kërku një bujari, nuk jetu i kërku një kopraci. Allahu subhanahu wa ta'ala ka mirësitë e pafundë. Lutju sa më shumë, se sigurt na përgjigjet gjithë neve, çfarë ka dynjaja, nga Ademi deri ke njeriu funit, me njerëz, me xhin, sikur të gjithë i kërkoshin Allahut subhanahu wa taala, çfarë ti lejmë në zemër, ajo edhe t'ia plotësonte Allahu dëshirat aty në nuk do paksonte, aj sa pakson, gjilpona me u fut mdet. Nuk pakson gjë. Pra ne lutjo Allahut subhanahu wa ta'ala mirësi, kërkoj mirësi. Dhe asi herë mos e mësoni veten me bo dua kunder vetës tata ose kunder fëmive. Po gjithmon mësojeni veten me bo i dua të hajrit. O Zot, boje të hajrit, të falë Zoti, të dhëzov Zoti, bov Zoti rob të hajrit. Se me pranu Zoti e me bo të hajrit fitove. Me t'hik, me morë shejtoni humbe. Elusim Allahun subhanahu wa ta'ala që të na fali dhe të na mëshiroj. Elusim Allahun subhanahu wa ta'ala që të na japi neve prej mirësive dynjas. Elusim Allahun subhanahu wa ta'ala që të na japi neve prej mirësive të ahiretit. Elusim Allahun subhanahu wa ta'ala që të na ruaj neve nga zjarri i xhehenemit. Elusim Allahun subhanahu wa ta'ala që të na boj neve të hajrit, të boj fëmit tanë të hajrit, na boj rizkun halal. Elusim Allahun me madhnin e vetë, që muslimonët kudo ku janë të ndihmoj. Elusim Allahun subhanahu wa ta'ala, që t'i bashkoj zemrat e muslimonëve. Elusim Allahun subhanahu wa ta'ala, që kështu si kurse jemi bashkarisht, na bashkoj neve në gjenetet e larta. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله